Me gjithë masat e marra nga sektori i qarkullimit rrugor, peligrinazhi ditëve të shenjta në Malin Tomorë është përgjakur sërish. Si pasojë gjendjes së rrugës jo të mirë, terreni të vështirë është aksidentuar një automjet në të cilin udhëtonin 3 persona, të cilët kanë mbetur të plagosur rënd. Aksidenti u shënua në fshatin Novaj, ku mjeti tip Daihatsun doli nga rruga dhe ka rënë në një humner. Mjeti tip fori strat ku udhëtonin vëllezëri Deli dhe Muharrem Dervishi, 19 dhe 17 vjeç, si dhe drejtuesi i mjetit Bexhet Bajraktari, 52 vjeç. Ishte nisur për në Kulmak në Malin e Tomorit për peligrinazhin që organizohet çdo vit në këtë zonë. Të plagosurit janë dërguar me urgjencë për në spitalin rajonal të Beratit, ku ndodhin në gjendje kritike për jetën. Kirurgu Piro Leka bëri me dije se gjendja e pacientëve është e vështirë si pasojë e plagëve të marra. Kanë dëmtime, plagë në kokë, fraktura të krave, domethënë si politraumë. Do ekzaminohen. Gjendja relativisht e rëndë, mund të quajmë, relativisht e rëndë. Shkaki i aksidentit mendohet të jetë bërë një manovrim i gabuar i drejtuesit të mjetit, por edhe terreni vështirë dhe rruga jashtë standardit, ku nuk është vendosur prej kohësh.